Pak ditë për paranisjes e punimeve të parlamentit të ri, Lefter Koka ka ishur dorë nga mandati i deputetit të Partisë Socialiste për qerkun në Durrësit. Ai ka zgjedhur rrjetet sociale për ta bërë me dije këtë vendim. Në morinë e sfidave me të cilat ky rrugtim të përballë, është gjithmonë e vështirë të ndalësh një moment dhe të vlerësosh se kur është koha e durë për të mbyllur një cikël, shkruhet në postimin publik duke vijuar. Sot është dita që rrugtimin tim politik ta vijojnë ata mira bashkëpunëtorë të mi që më bën fitues për vite me radhë dhe që mbase nuk kam mundur asnjëherë t'i falenderoj sa duhet. Sot e ardhmja u përket atyre. Me këtë vendim timin është njohur institucionalisht si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ashtu edhe Kuvendi i Shqipërisë, bën me dije Koka. Në postimin e publikuar në rrjetet sociale, të bie në sy se fjala dorëheqje nuk është përmendur asnjëherë, por është lënë të nënkuptohet. Lefter Koka garon në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit për deputet në siglin e Partisë Socialiste Durrës dhe arriti të fitojë mandatin, pasi ishte rinditur i shtatit në listë.